Kryeministri mbrojti një ngrehin të paligjshme, një grabitje të pasurisë publike, një masakër mjedisore, mbrojti kalane e Pasha Koqës, që mendja i thotë se konkuron Pashajnë e Janinës. Është shkelur ligji urbanistikës i vitit 98, ku thuhet se ndërtimet në zona turistike përcaktohen në planet rajonale dhe masterplanet e zhvillimit. Plani rajonal është miratuar në vitin 2008, kështu që pretendimi i Koqës për leje të vitit 2002 është tërësisht qesharak. Ndërtimi i Koqës bie ndesh me 5 ligje dhe 2 plane urbanistike, por ai është ndërtimi i Koqës dhe Edi Rama është avokati i tij me prokurë. Shëmben çdo ditë banesat e të pamundurve dhe çdo ditë lëshon 7 kundër ligjit pashëlloku i Koqës. Ky është një krim dhe ky është standardi i Edi Ramës. Kafshat që s'ka përdijet është mirimi, por talja dhe arroganca e pashallarve me popullin është kulmi.